Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim. E di që mund t'i duken pak ndryshe, por sot do flas për produktet e mia të preferuara të muajit dhe një ndër produktet e mia të preferuara të muajit janë pikërisht syzet e mia, që më keni pyetur pafund se ku i kam bler. I kam bler online faktikisht dhe nuk më kanë ardhur në Shqipëri sepse nuk bënin shipping në Shqipëri, por janë syzet më komode që kam përdorur ndonjëherë, quhen Sugar Man dhe janë nga Ace and Tate. Besoj se është një film që mund ta keni dëgjuar disa herë, janë made in Italy. Më duket sikur ky modeli më shkon. Nuk e di, gjithsesi është shumë komod për mua, kështu që këtë kam zgjedhur që të mbaj. I kam zgjedhur syzet online duke bërë një foto dhe pastaj pas i bëra foton, zgjodha syzet që më shkonin me fytyrën në bazë të fotos, nëse bën sens. Këto syzet janë super të bukura. Mua më pëlqen sepse edhe janë shumë të lehta, nuk janë shumë të rënda, edhe janë handmade, domethënë janë të bëra me dorë, nuk ishin shumë të shtreta, diku te 100 euro kam përshtypjen, pa lente, pa xhamin. Xhamin e kam bler në Shqipëri. Një produkt tjetër që më ka pëlqyer shumë këtë muaj është edhe kjo maska Star Skin. Kisha disa nga këto faktikisht. E provova, e përdora sepse kam pasur probleme me pjesën e poshtme të syve, nuk e di, më është irrituar shumë këtë periudhë dhe doja gjeja një maskë në atë garderobën time të madhe që të mund ma rregullonte këtë problemin që kam. Dhe kjo maska e Star Skinit, unë nuk e dija që kisha një 3 si këto. Më bëri shumë mirë, ma qetësoja atë pjesën e poshtme, ka edhe një dizajn shumë të bukur, edhe pse nuk e përdora për këtë gjë. Nuk besoj se mund ta gjeni në Shqipëri, por po patët mundësi të udhtoni këtë verë ose po erdhi dikush nga jashtë, kërkojani sepse vërtet do shikoni ndryshime dhe pse kjo rekomandohet 1 deri në 2 herë në javë. Unë 2 herë e bëra sepse 2 maska kisha përveç kësaj dhe pash një diferencë shumë të madhe, pash që linjat më ishin ulur pak, pash nuk e di, më pëlqeu shumë. Me që jemi tek pjesa e make-upit, dua t'tregoj këtë paletën, është Too Faced Sweet Peach, nuk e di nëse e kanë akoma Too Faced në garderobën e tyre të make-upit, këtë produkti në kategorinë e tyre. Por kjo paleta është super, kisha shumë kohë që nuk e përdore, e kam vendosur tani tek syt. Më ka pëlqyer super shumë, ka ngjyra që janë të lehta, që janë fix verore dhe pranverore, ka një aromë pjeshke që unë nuk do ta rekomandoja që paletat e syve të bëhen me aroma, sepse janë të dëmshme për syrin, por gjithsesi, për ta vendosur 1 herë ose 2 herë është shumë e mirë. Një produkt që nuk e kam hequr këtë muaj nga dora, është ky Fix and Fresh e Puro Bios. Është fantastike. Është, nuk e di, domethënë super freskuese, ka këtë sprayn që e ka super të mirë. Kur ke vap e hedh, make-upi qëndron aty gjatë gjithë ditës, nuk ke probleme të caktuara me fytyrë, si për shembull fytyrë të thatë ose fytyrë shumë të yndyrshme, sepse ky produkti ndihmon shumë që fytyra të jetë e hidratuar, po jo ta egzagjeroj me hidratimin. Gjithashtu është një fiksues i mirë make-upi, siç e përmenda më përpara. Do ta blej prapë këtë produktin. Një produkt shumë ndryshe që nuk është make-up faktikisht, por që më pëlqen shumë, është kjo gota këtu. The Boss is always right. Jo për shkrimin, po edhe për shkrimin në fundit. Por edhe sepse është kupa perfekte për të pirë edhe pije të ftohta dhe pije të ngrohta. Është e trashë mjaftueshëm, ka hapësirë mjaftueshëm dhe e kam përdorur super shumë këtu në zyrë. E mbush me akull, pi Red Bullin tim ose pi një pije freskuese, çaj, nuk e di. Edhe je super komode me masin që ka. Nuk është shumë e vogël, nuk është shumë e madhe. Nëse më kuptoni, disa nga gotat janë me masin ndonjëherë që nuk janë shumë të përshtatshme sepse mund të fusësh vetëm 2 kupa akulli dhe ta prish totalisht atë mbushjen e gotës, sepse kupat e mbushin totalisht gotën. Dua të flas për 2 buzëkuqe që nuk i kam hequr nga buzët këtë kohë. Është buzëkuqi i parë i Anastasias, është kjo portokallia këtu. E di që nuk më keni parë shpesh, nuk më keni parë 1 ose 2 herë. Po ky buzëkuqi, o zoti i madh, është fantastik. Ka ngjyrë shumë të bukur, kam diku te 3 vite që e përdor dhe akoma ekziston në make-upet e mia, sepse është vërtet me ngjyrë shumë të bukur. Është një portokalli që nuk është aq, domethënë nuk ti tregon dhëmbët e verdh, por është një portokalli e cila
cila të lejon që të veshësh çfarë të duash, dhëmbët duken shumë bukur, nuk ka probleme pastaj me pjesën e tjetër të fytyrës të make-upit, nuk është se është shumë fluorescente që ti thua nuk e vendos gjatë ditës, domethënë është portokallia perfekte, mund të ishte edhe pak më setëll, pak më e butë, por për verën është super. Buzëkuqi i dytë është ky i Purobios, besoj se e keni parë 100 herë deri tani në profilin tim, sepse e kam përdorur super shumë këtë verë, të muaj, po e përsëris, po do ta përdor gjatë gjithë verës. Është buzëkuqi numër 10, është fantastik. Është një ngjyrë tepër verore, është roz, po jo nga ato rozat Barbie. Nuk e di, ka një gjë të veçantë që është si roz në Leila, që shkon me çdo veshje, do shkonte shumë edhe me këtë veshjen që kam veshur tani. Do shkonte edhe në plazh, është kremoze, domethënë nuk e ke atë ndjesinë e shpifur tek buzët. Është kaq po them, nuk po e them fjalën super. Një produkt tjetër që më ka ndihmuar shumë gjatë videove që kam krijuar është edhe kjo pasqyra. E di që keni parë gjatë gjithë videove, ma ka sjellë Zoe Eva. Nuk e di është në shitje apo jo, po është masa perfekte, është e lehtë, nuk është aq e rëndë, ka të mirën që edhe pasqyra është e madhe, edhe nuk është nga këto pasqyra që deformohet, nëse keni parasysh që zakonisht janë në këto PR boxet. Është një pasqyrë që ka masi të dukur, edhe më pëlqen edhe ky dizajni këtu brava. Foundations. Dy foundations që unë po përdor këtë periudhë është foundation i Clinique, që nuk e kam këtu sipër, e kam në shtëpi. Është edhe foundation i tjetër Born This Way Too Faced. Janë të dy foundation që janë shumë të mirë për periudhën e verës, sepse janë të lehtë, nuk janë shumë të rëndë për lëkurën. Këtë fatkeqësisht nuk mund ta gjeni në Shqipëri, por Klinikun mund ta gjeni tek Mandarin ose tek vende të tjera të tilla që shesin produkte kozmetike high-end. Atë e kam pasur diku te 2-3 vite, kështu që zjat goxha, sidomos kur zjat ngjyrën e verës, dihet që 2-3 muaj do ta përdori. Edhe ky produkti është po ashtu shumë me jetë të gjatë. Këtë produktin kam zgjedhur Warm Nude të Too Faced, kështu që ta keni parasysh që t'i referoheni nëse keni ngjyrën time të lëkurës ose jo. Kjo furça e Anastasias është kthyer përsëri tek të preferuarat e mia. Është një furcë e cila është me madhësi normale, por është super e mirë për highlighterin. Është perfekte sepse e përhap highlighterin në mënyrë të njëtrajtshme, domethënë nuk bën një vizë dhe e lë me aq, por duke qenë se ka disa fije të ndryshme me masi të ndryshme dhe furça është relativisht domethënë jo e madhe as e vogël, po si mesatare, e përhap edhe tek pjesa e mozave, tek pjesa e konturit dhe e sfumon shumë mirë highlighterin. Këto ishin disa nga produktet e mia të preferuara për këtë muaj, apo për veshjet. Doja që t'ju informoj edhe për disa nga veshjet e mia të preferuara këtë muaj, që edhe ju më keni pyetur pafund se ku e ke bler këtë, ku e ke bler atë, kështu që qëndroni këtu sepse do t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja. Për këtë fustanin, është ky fustani këtu, rozi. Këtë fustanin e kam bler tek Topshop. Për të gjithë ata që më kanë pyetur, është një faqe online që mund të blini gjëra, e kam bler 10, nuk e di nëse ndodhet akoma apo jo. E kam bler aty dhe vjen shumë shpejt, nuk ka asnjë problem. Për fustanin që kam veshur tek Darty, ky fustani këtu, është fustan që kam bler tek Massimo Dutti. Kam filluar të blej disa gjëra aty sepse më pëlqen stili i tyre super minimalist edhe i thjeshtë. Kështu që edhe ky fustani është nga aty, që mund ta gjeni në Tiranë. Për këto rroba banjot, këto faktikisht e kam marrë dhurat nga Sara Berisha, por mund t'i gjeni tek Zara, sepse etiketa e tyre është Zara, kështu që besoj se mund t'i gjeni atje shumë lehtë. Harrova të diçka tjetër super të preferuar për mua këtë vit. Harrova t'ju tregoj dhe produktin e fundit tim të preferuar për këtë muaj. Është një produkt i cili është treguar disa herë në kanalin tim, por dua t'ju tregoj vërtet se sa komode që është. Është kjo çanta këtu e Obegut, çanta e madhe, po ajo klasike e Obegut. Unë këtë herë po përdor të verdhë sepse unë zakonisht vesh gjëra të thjeshta një ngjyrshe, dhe kjo e verdha shkon super shumë me çdo lloj veshje që ti mund të imagjinosh për verën. E di që nuk e mendova kurrë që do visha një çantë të verdh kaq shpesh sa ç'kam veshur këtë, por vërtet mban çdo gjë një herë. Unë këtu brenda kam mund të kem edhe jetën time këtu brenda. Mund të them edhe vetë këtu brenda. Aq e madhe është dhe është super e lehtë. Kështu që kjo është një ndër të preferuarat e mia të tjera të muajit qershor. Bash do shihemi në videon e radhës. Shpresoj shumë që bash do shihemi në videon e radhës. Shpresoj shumë që t'ju ketë pëlqyer kjo video. Pacim!